Mendoni se keni një talent? Regjistroni dhe postoni videon tuaj në faqen facebook.com/trebeshina.water. Mund të keni talent në sport, muzikë, aktrim, kërcim dhe gjithçka që ju mendoni sa ju bën të veçantë. Për fituesit do të shpërndahen 200 dhuratë, si PlayStation, bicikleta, skateboard dhe shumë të tjera. Më të mirët do të fitojnë një udhëtim në Disneyland Paris. Trebeshina Disney, mbështet të ardhmen.